Eni, përshëndetje. Çfarë informacionesh të reja kemi në lidhje me këtë ngjarje, në lidhje me dinamikat, tashmë ka pasur reagim edhe nga zoti Kerim Dreu, por gjithashtu është bërë edhe një kallëzim nga ana efektive të policisë. Përshëndetje Ilir, pikërisht këtë kallëzim të një prej oficerëve të policisë e disponon dhe Euronews Albania. Kallëzimi është bërë në datën 25 qershor në fakt, ndërsa ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e 24 qershorit. Bëhet fjalë për një inspektim policie në zonën e njohur si Shëtitorja në Shëngjin, ku oficeri deklaron se kishte marrë shërbimin në orën 22 dhe rreth orës 23:14 minuta, teksa po patrullonte në Shëtitorin e Shëngjinit, ka vënë re që në një hotel dhe lokal kishte muzikë të lartë në kundërshtim me aktin normativ të qeverisë sa i takon muzikës, por edhe fashës së orarit policor. I gjendur në këto kushte, oficeri në kallëzimin e depozituar në prokurorinë e Lezhës shpjegon se ai së bashku me kolegun e tij kanë zbritur nga automjeti dhe janë drejtuar pranë midisëve të këtij hoteli, ku kanë kërkuar që të marrin kontakt me pronarin apo administratorin e tij, pasi ky subjekt ishte në shkelje të aktit normativ. Sipas kallëzimit të oficerit të policisë, patrullës së përgjithshme në policinë e Lezhës, ai ka ndeshur në kundërshtimin e pronarit të lokalit, por edhe të punojësve të tjerë si kamarier apo stafi tjetër i hotelit. Dhe në këto kushte, ai ka kërkuar që të ulet muzika dhe të mbyllet lokali, por sipas tij në këtë moment ka ndërhyrë kryebashkiaku i Lezhës, Pierin Dreu, i cili i ka thënë se këtu ligjin e vendos dhe bën ai. Të gjendur në këto kushte, oficerët thonë në deponimin e depozituar tashmë në prokurori se kanë lajmëruar eprorët e tyre dhe sallën operative të policisë së Lezhës, por nuk kanë gjetur mbështetjen e shefave të tyre, të cilët përmes telefonit dhe jo nëpërmjet radiove, siç është procedura standarde, i kanë lajmëruar që të largohen që aty. Notej oficeri në kallëzimin e tij shpjegon se ka kërkuar edhe ndihmën e kolegëve të tij dhe në mbështetje të tyre kanë përritur edhe një patrull e shqiponjave, por nuk kanë arritur që të shoqërojnë pronarin e lokalit, i cili më herët i kishte ofenduar ata me disa fjalë të rënda dhe nuk kanë arritur ta shoqërojnë në komisariat. Me të mbërritur në mjediset të komisariatit, 2-3 efektivët më sakt kanë bërë dhe raportin e shërbimit dhe më pas njëri prej tyre ka vendosur që të depozitojë edhe kallëzimin penal në prokurori, ku ka kërkuar që të merret përgjegjësia ligjore dhe të pyetën të gjithë dëshmitarët që kanë qenë të pranishëm në atë sallë. Nga ana tjetër, Pierin Dreu, kryetari i bashkisë së Lezhës, pretendon se policët nuk kanë kryer të gjitha manovrat apo procedurat që zbaton ligji, por kanë patur një sjellje harbute sipas tij dhe për këtë në reagimin e tij Pierin Dreu thotë se do të informojë drejtorin e përgjithshëm të policisë, por dhe drejtorin e shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave lidhur me gjithë situatën me anë të një shkrese që sipas tij do t'ia dërgojë ditën e nesërme, ndërkohë që është i gatshëm që të paraqitet në prokurori dhe të japë informacion për çfarë ka ndodhur. Sipas zotit Ndreu, ajo ka qenë një darkë ku kanë qenë të ftuar edhe personalitetet e tjera, mes të cilëve 15 kryetar komunash nga Kosova, ku dihet se zona e Shëngjinit është një zonë turistike e cila frekuentohet pothuajse në 90% të masës së saj nga turistë kosovar. Mbetet për të parë nëse zoti Ndreu do të merret në pyetje nga prokuroria e Lezhës dhe kush do të jenë veprimet e tjera hetimore lidhur me këtë kallëzim penal që vjen në mes të sezonit turistik. Po jemi të falenderoj për informacionet, të uroj punë të mbarë.